Футболистите përfaqësuese së Maqedonisë Veriut, Ilija Nestorovski, Goran Pandev dhe Elif Elmas, pritet të vijnë nga Italia disa ditë para ndeshjes, e cila do të zhvillohet me datën 26 të këtij muaji kundër Kosovës. Ata do të duhet të kalojnë të gjitha procedurat dhe kontrollet në aeroport për të parë nëse kanë simptoma të koronavirusit. E si mas shtesë për të mbrojtur nga koronavirusi, pasagjerët që udhëtojnë nga Milano dhe Venecia e Italisë do të duhet të mbushin një formular mjekësor. Me këtë do të kijet informacione më precize për persona që vijnë nga Italia në Maqedoninë e Veriut. Pasagjerët që udhëtojnë me aeroplanet e Vizer nga Milano në aeroportin e Shkupit dhe të Ohrit duhet të plotësojnë pyetësor lokator mjekësor me çka kompania ka rënë dakord. Kjo do të siguron kontroll të mirë dhe mundësi për të ndjekur urdhrat. Ata do të lënë të dhëna se në cilën adresë qëndrojnë dhe nëse pas një kohe paraqitet ndonjë udhëtar me simptoma të koronavirusit, do ta kemi më të lehtë për t'i gjetur bashkëudhëtarët që kanë udhëtuar me ta. Tre persona që janë paraqitur dje në klinikën për sëmundje infektive, dy të ardhur nga Italia dhe një nga Spanja, nuk janë të infektuar me koronavirus. Tet punëtor kinez nga Sinohydro janë në izolim praktik dhe në kontakt me epidemiolog, tha ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Se nuk ka raste të reja të koronavirusit, konfirmoi edhe infektologu Fadel Cana. Ne kemi rast, siç e dini të gjithë ju, kemi rast të konfirmuar në Maqedoni, i cili rast është në trajtim të sipërm. Kemi raste, gati se dita ditës vjen raste dhe shtohet numri i rasteve të dishuara, por të cilat deri më sot do të flas për arsye se vjen nga turni i natës, deri në mëngjes janë të gjitha raste të konfirmuara negativ. Nga Organizata Botërore e Shëndetësisë thonë se koronavirusi përhapet ngadalë dhe nuk ka ndikim të madh te njerëzit e shëndetshëm. Për gripin e kemi vaksina, por për momente nuk ka asnjë vaksinë dhe asnjë trajtim specifik për të luftuar COVID-19. Koronavirusi përhapet më ngadalë se sa një grip sezonal dhe nuk ka ndikim të madh tek njerëzit e shëndetshëm, por paraqet rrezik më të madh se gripi për njerëzit që vuajnë nga sëmundje të tjera. Në nivel global, rreth 3.4% e rasteve të raportuara COVID-19 kanë vdekur. Ndryshe, gruaja e prekur nga koronavirusi e ka gjendjen stabile dhe të mirë. Nga Ministria e Shëndetësisë apelojnë të qytetarët që t'i përmbahen rekomandimeve dhe masave. Deri më 6 mars vlen rekomandimi për të mos u mbajtur tubime dhe ngjarje publike, kurse të premten qeveria do të del edhe me rekomandime dhe masa të tjera. Në shtetet tona fqinje përveç në Greqi nuk ka të prekur me këtë virus. Në rajonin e Evropës deri tani janë identifikuar 3365 pacientë me COVID-19. Shtetet e reja ku është përhapur koronavirusi janë Andorra, Lituania dhe Portugalia.